Kemi 30 vjet që shkrim. Shkrimtar, intelektual, personalitetet të fushave të ndryshme dhe dashamirës të librit janë bërë bashkë në promovimin e librit të ri, Enciklopedia e Vlerave, me autorsi të Bashkim Kadiut. Një punë vazhdueshme dhe palodhur e publicistit Dursak në emër të qytetarisë dhe vlerave të vyera. Një kontribut i çmuar i cili as nuk nis dhe as nuk përfundon këtu. Për vetë autorin Bashkim Kadiu, ky është një mision, me dëshirën për t'i shërbyer me fisnikëri qytetarisë dursake, duke nxjerrë në pa vlerat e vërteta të atyre që lënë gjurmë. Insistimi im për të nxjerrë në pa vlerat dhe virtytet e larta të qytetarisë dursake ka kohë që më ka shty dhe kam arrit deri në ditën e sotme. Vërtet jam në një moshë të thyer, po hyke 83-shi, vjeçar, më falni. Por mendimi dhe qëllimi im është që të shërbej me fisnikëri qytetarisë dursake duke nxjerrë në pa vlerat dhe virtytet e të larta të qytetarisë dursake. Në këtë qytet, kur sot jetojnë edhe njerëz të ardhur që kanë kontribuar për ndërtimin, për zhvillimin, për ecurinë, në kulturë, në të gjitha fushat e jetës, nga ku dhe unë kam qëndru besnik për cilin do, qoftë dhe i ardhur, por që ka kontribu dhe ka dhënë shenja pozitive për qytetarinë dursake. Duke pas një kolon të tillë vështrimi në paraqitje në evidentimin e këtyre vlerave të qytetarisë dursake, unë mendoj që edhe në të ardhmen, brezat që vinë duhet i përfaqësojnë dijësisht këto figura, të mësojnë prej këtyre edhe ta zhvillojnë më të ecurinë. Mendoni se keni ezauruar këtë kapitull apo ka vend për studime të tjera për evidentimin? Unë mendoj se ka vend shumë për të evidentuar dhe figurat të tjera, edhe nga ana profesionale të ndryshme. Të pranishmit që morën fjalën gjatë prezantimit të librit, Enciklopedia e Vlerave e cilësuan këtë vepër si një model për prezat e rinj, duke vlerësuar punën e bërë nga autori. Enciklopedia e Vlerave është një përmbledhje e kontributit të personaliteteve dhe figurave të shquara dursake ndër vite. Më pozicionoj më shumë, do t'ju uroj shumë suksese.